Tjetri që është dalja dhe rritja dhe fuqizimi i ISIS-it në Irak dhe përhapja, gjetja e terrenit në Siri dhe përhapja e ISIS-it, shteti islamik, që ishte një forcë që, le të themi, të gjitha edhe regjimi i Asadit, po dhe fuqit e jashtme botërore ishin paktën publikisht ishim kundër saj, ndërkohë që problemi më i madh edhe për kundërshtarët e regjimit të Asadit ishte edhe për mbështesit e rebelve ishte mungesa e kohezionit të grupeve rebele, sepse ishin të përçarë me agjenda të ndryshme, sepse aty nuk flitet vetëm për një fraksion, për Ushqinë e Lirë Siriane. Aty janë grupe militantës me dhjetra. 60 brigada, numëron vetëm ISIS. Përveç atyre, janë edhe fraksionet të tjera të Al-Kaedës, të Sirianve të tjerë, të brigadeve të cilat kanë ardhur nga Katari edhe nga financuara nga vendet për qarkë Arabia Saudite. Pra aty është një konglomerat e forcash militare dhe milicish, të cilat është vështirë të kontrollosh dhe vështirë të ulesh. Jam të bërë disa tentativa në Gjenevë për të ulur palët, dhe nga pala e opozitës nuk ka vajtur. Shihet si ka përfunduar Alepi. Alepi është mbaruar, është etmershme në fakt pamja, por sot ka pasur diçka spektakolare në Kombet e Bashkuara, kur ambasadorja Powers ka folur për Iranin, Rusinë dhe Sirinë, duke qenë mjaft agresive, dhe ka marrë një përgjigje mjaft ashpër nga ambasadori rus Churkin. Le të ndjekim pak materialin nr. 7. Çfarë ka thënë ambasadori amerikan në Kombet e Bashkuara për këtë që po ndodh në Alep, faktikisht? 7. It is your noose. 3 member states of the UN contributing to a noose around civilians. It should shame you. Instead, by all appearances, it is emboldening you. You are plotting your next assault. Are you truly incapable of shame? Is there literally nothing that can shame you? Is there no act of barbarism against civilians, no execution of a child that gets under your skin, that just creeps you out a little bit? Is there nothing you will not lie about or justify? Po si është përgjigjur ambasadori rus Churkin? Të lutem, materialitet. It should shame you. Instead, deklarata e profesueses së Shteteve të Bashkuara duke veçanërisht e çuditshme për mua. Ajo mbajti fjalim këtu sikur të ishte Nën Tereza. Ju duhet të kujtoni se çfarë shteti përfaqësoni, duhet të kujtoni të gjitha ato që i ka bërë shteti juaj, dhe vetëm atëherë të flisni nga pozicioni i një autoriteti moral apo ndonjë superioriteti tjetër, ka reaguar kështu ambasadori rus në OKB Vitali Churkin. Përgjigje e Churkin është shumë e ashpër, ka thënë ju si jeni Nën Tereza, do të thënë mos u merrni me çështje humanitare, pak a shumë kështu.